Përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin pa censurë. E ftuara ime sot është ministra për sipërmarrjen dhe klimën e biznesit, Delina Ibrahimaj, me cilën do të diskutojmë për çështjen më të rëndësishme të këtyre ditëve dhe të ditëve në vijim, çështjen e pensioneve. Zonja Ibrahimaj, faleminderit që jeni me mua sot. Mirë se erdhët në shpinën e biznesit, të kënaqësi t'ju kem këtu. Do të bisedojmë për këtë çështje që ka qenë kryefjala e këtyre ditëve për shkak edhe se kryeministri ka ndërmarrë një tur për të shpjeguar si do të rriten pensionet dhe sa mundësi ka që pensionet të rriten. Por për së pari, ju keni deklaruar si qeveri që do të ndryshojë dhe skema e pensioneve. Përse skema që u miratua në vitin 2014 nuk pati aq shumë jetëgjatësi sa u tha atëherë, ishte deri në vitin 2052 si objektiv për të patur ato jetëgjatësi me qëllimin për cilin u miratua? Në fakt, ne jemi duke analizuar, është ngritur një grup pune në pranë kryeministrisë me të gjithë personat përgjegjës për politikat për pensionet dhe politikat sociale që qeveria ka, por edhe me ekspertë të huaj, dhe jemi duke analizuar në tërësi, jo vetëm një skem të re për pensionet, por edhe një plan të rritjes së pensioneve. Duhet kuptojmë që kur flasim për një skem të re të rritjes pensioneve, flasim për pensionet në të ardhmen. Pra, në momentin që ti miraton një skem të re, atëherë fillon fusha e veprimit të skemës nga momenti që miratohet ligji dhe tutje. Pra bëhet fjalë për ata që do të dalin në pension në të ardhmen. Nuk bëhet fjalë për stokun e pensionistëve që kemi aktualisht. Ndërkohë që shqetësimi ynë kryesor në këtë moment janë pikërisht stoku i pensionistëve, të cilët një pjesë prej tyre kanë një pension shumë të ulët. Po çfarë ndryshon nga 2014 sot që ajo skemë duhet ndryshuar? Tani, si që thash, vëmendja jonë kryesore në këtë moment është duke u përqendruar tek pensionet aktuale. Pra jo vetëm tek një skem potenciale në të ardhmen, sigurisht që kushtet kanë ndryshuar nga 2014 dhe një skem potenciale është duke u menduar, por përqendrimi kryesor është tek pensionistët që aktualisht janë në pension. Them kushtet kanë ndryshuar sepse në radhë të parë ne sot kemi numër shumë të madh pensionistësh se që kemi pasur në të kaluarën. Kjo është një gjë e mirë sigurisht sepse jetëgjatësia është rritur dhe njerëzit jetojnë më gjatë dhe kanë më shumë jetëgjatësia e pensioneve është më gjatë. Megjithatë i ndryshon kushtet dhe supozimet që kanë qenë para 10 vjetësh për zhvillimet e popullsisë. Nga ana tjetër, numri i kontribuesve vërtet është rritur, por kemi disa ndryshime në forcën e aftë për punë, edhe si pasojë e emigracionit dhe si pasojë e uljes së lindshmërisë. Pra, në kushtet që ne kemi të dhënat të tjera, kemi një zhvillim ndryshe, mund jetë nevojshme një skeme re. Por thash, debati dhe fokusi ynë në këtë moment është i përqendruar tek pensionet aktuale. Ndërkohë, ka një kryefjalë tjetër këtu tur, që është çështja e deklarimit e formalizimit të biznesit. Një problematik që ju besoj që e ndiqni drejt për drejtë duke qenë dhe ministra për sipërmarrjen e klimën e biznesit. Por ky presion apo ky komunikim akoma nuk ka ardhur, kam përshtypjen ajo faza e shkopit. A nuk duhesh e bërë para 10 vitesh? Nuk kemi 10 vite me vonesën tek formalizimi i biznesit. Unë mendoj që ka shumë hapa që janë bërë në drejtim të formalizimit të biznesit. Fatkeqësisht, informaliteti, mos deklarimi, dhe kur flas për informalitetin mos deklarimi, kam fjalën në të gjitha drejtimet, jo vetëm në informalitetin në punë, por edhe në informalitetin në deklarimet të ardhurash, në fatura, e të tjera. Ne kemi bërë shumë dhe shifrat tregojnë që informaliteti ka ardhur në reduktim, por fatkeqësisht kjo është një çështje kulture dhe që të ndryshosh kulturën e të bërit biznes është shumë e vështirë. Prandaj është e rëndësishme që të kemi një administratë tatimore konsistente e cila punon me fokus reduktimin e informalitetit në mënyrë të vazhdueshme. Dhe në fakt për hirë të vërtetës ka pasur plane të ndryshme të cilat janë zbatuar gjatë viteve, të cilat kanë pasur efekt të konsiderueshëm në rritje në formalizimin. Tani, situata është që ne jetojmë në një ekonomi e cila është rritur dhe vazhdon të rritet me norma rritje të qëndrueshme. Dhe sigurisht rritja ekonomike varet nga shumë faktorë,
por duke marrë në konsiderat gjithë ato që kanë ndodhur në të kaluarën në ekonominë tonë, tërmeti, pandemia, që kriza e energjisë, çmimet, përsëri ne kemi treguar që ekonomia jonë ka vazhduar të rritet me norma të qëndrueshme. Dhe mbështetja që qeveria i ka dhënë bizneset në drejtim të reduktimit të normave të tatimeve, të taksave, ka qenë konsiderueshme në shumë sektorë, të cilët sot po përjetojnë rritje. Dhe njësoj si qeveria ka pasur këtë politikë liberale të taksimit, dhe mund të përmend këtu disa sektorë, në përgjithësi njërë gjithë biznesin e mesin dhe të vogël me tatim fitimin me të vëshën që janë të konsiderueshme. E kam dëgjuar kryeministrin që flet për 1.2 miliard taksa që nuk i merr nga biznesi dhe ja kalon biznesit në vit. Kjo është për të mbështetur biznesin. Pra, këto nisma, ne nuk kemi bërë pishman në thonjëzë që kemi ndërmarrë këto politika, sepse kemi parë që këto politika e kanë mbështetur rritjen e bizneseve. Por, ndërko, informaliteti aktuali pagave, si ndikon në ekonomi, apo si ndikon skemën e pensioneve dhe për drejti? Si që thash, skema jo në pensioneve është një skemë kontributiva. Pra, të gjithë kontributet që mblidhen, shkojnë automatikisht për të paguar pensionet. Pa tjetër që është një skemë deficitare, ku buxheti shtetit plotëson pjesën e munguar, janë 450 milion euro që të cilat shkojnë, rreth 450 milion euro të cilat shkojnë për të plotësuar deficitin e kontributeve. Pra, me këtë duhet të them që nëse ne rrisim eficiencën e mbledhjes e kontributeve, atëherë do të ketë më shumë para në dispozicion për pensionistët dhe do të ketë më pak nevoj nga buxheti i shtetit. Kjo nuk do me thënë që neve nuk të arrisim buxhetin për pensionistët. Kjo do të thotë që më e drejta është që nga kontributet të mbulojnë sa më shumë pensionet. Aktualisht, neve kemi për çdo pensionist, kemi më pak se 1.2 të kontribues. Pra, numri i kontribuesve ndonse është rritur, prapë nuk është rritur mjaftueshëm për të mbuluar këtë skemë. Dhe ju besoni që ka stok aty për jashtë tek bizneset që ta mbulojnë këtë pjesë? Jam e bindur që ka. Besoj fort që informaliteti i zi, pra mos deklarimi punonjësve, ka rënë ndjeshëm, mund të ketë dikuri të mos deklarimit të punonjësve për punonjësit sezonal, ose për punonjësit të cilët mund të jenë part-time, për janë dikuri më sporadike, në mas, besoj fort që... është mos deklarimi reali pagave. është mos deklarimi reali pagave, dhe shohim sektor të cilët nuk ka nevojë të jesh as ekspert, as ekonomist, as ministër për të kuptuar që një i punësuar në sektorin e ndërtimit nuk mund paguhet 60.000 lekë. Dhe nuk paguhet 60.000 lekë. Por ju vazhdoni të jepni lejë ndërtimi këtyre firmave që nuk paguajnë dhe ju e dini që s'paguajnë. Pikërisht, për këtë arsye, ne kemi vendosur që dora në këtë moment të bëhet më fort, sepse gjatë viteve jemi munduar me ndërgjegjësim, me thirrje, edhe me kontrole, por në momentin që mbaron fokus të taj sektor, rikthehet situata në gjendjen e mëparshme. Dhe ne nuk kemi dot nga një punonjës shteti për çdo nipt, që t'ja lëmë të koka dhe të sigurohemi që nuk do të silën ndryshë. Por sa është pritshmëria juaj nga ky aksion i ri që po ndërmerrni apo ndërgjegjësimi bizneseve për të u larguar nga informaliteti, pra për të deklaruar me paga reale apo edhe me punonjësit real? Pritshmëria në terma financiare është e vështirë që të kalkulohet, sepse sigurisht që ka dhe në brënda këtyre sektorëve, ka dhe faktorë që mund të jenë, ato paga mund të jenë të vërteta, pra brënda sektorit ndërtimit, ka dhe profesione që këto paga mund të jenë të vërteta, pra nuk mund të generalizosh vetëm një plan e keni. Patjetër që kemi një plan dhe mendojmë që këto paga, këto sektorët të në deklaruar për profesionet të cilat janë identifikuar, mund të rriten në nivelin të mund. Mund të deklarohen, mund të rriten, pra të deklarohen reale, në dhe të ketë një rritje në rreth 20%, 30%, varet në sektorët. Pra, ju mendoni që fshihet 20-30% e pagës reale? Në sektor të ndryshëm, po.
Mund të ketë sektor që fshihet dhe më shumë. Cili është reagimi aktual i bizneseve pas këtij turi që kanë marrë kryeministri dhe disa hapave ndërgjegjësues që ju keni marrë me mesazhet që keni çuar tek bizneset apo letrat e tjera që tatimet apo institucionet e tjera kanë çuar tek ata? Ka një feedback, ka një reagim prej tyre? Unë besoj që ne duhet të presim të paktën një tremujor me qëllim që të shohim masën e reagimit, pasi për shembull bizneset e vogla deklarojnë një herë në 3 muaj. Pra, vetëm bizneset e mëdha janë ato që deklarojnë çdo muaj. Duhet të pritet mbyllja tremujorit me qëllim që të kemi një analizë të efekteve që japin ato nisma që drejtoria e përgjithshme e tatimeve ka ndërmarr apo e gjithë kjo fushatë ka ndërmarr. Do duhet që të presim tremujorin e parë dhe mbas edhe tremujorin e dytë për të kuptuar saktësisht se çfarë efekti do të kenë këto masa. Megjithatë, kryeministri ka qenë shumë i qartë në fjalën e tij, ku ka deklaruar se kjo për qeverinë shqiptare dhe për institucionet përgjegjëse do të bëhet njësoj si reforma dhe si masat që ndërmorën në sektorin e energjisë elektrike. Pra ka ardhur momenti që ne në fakt. Ka ardhur momenti që të mos e tolerojmë më në asnjë aspekt mos deklarimin e pagave reale. A nuk duhet të bërë kjo në 2014-ën? Nuk po veproni tani në mandatin e tretë si në mandatin e parë? Patjetër që mund të ishte vepruar me dorë më të hekur të kudo. Por, është e pa mundur të bësh gjitha në një moment. Të më sado që ke, që fokus të jetë i gjithi, në një moment ke të gjitha. Pra, tani, ne kemi ndërmarrë disa masa, si shtash, numri kontribuzve është rritur ndjeshëm, numri të punësuarve është rritur ndjeshëm, dhe nga rritja ekonomike, dhe nga formalizimi. Pra, dal nga dal, neve kemi përmirësuar dhe kemi konsoliduar shifrat e treguesve dhe të ardhurave dhe të kontributave që janë brënda tyre. Ndërko, në çfarë faze është aktualisht diskutimi i skemës së re të pensioneve? Ka gjasa që ajo të hysë shpejti në fuqi? Unë besoj që diskutimi mbi skemën e re të pensioneve do të jetë një diskutim që do të na shoqërojë gjatë vitit të ardhshëm, pasi për të bërë dhe për të menduar një skemë të re nuk është e thjeshtë, nuk është një ndryshim minimal. Skema pensioneve është shumë e komplikuar dhe pasojat që jep për grupet e ndryshme duhen menduar mirë, pasi një gabim minimal mund të çojë në katastrofa të sistemit, po, të konsolidimit të sistemit financiar. Po t'ju pyes për dy komponentë të skemës që të paktën un kuptoj sikur më prekin mua direkt. A do të ulet mosha e pensionit? E keni menduar që të ulet mosha për daljen pension sepse në skemën e aktuale është shumë e lartë ose vitet e kontributeve për pensionin? Në të gjitha trendet e ndryshimeve të skemave të pensioneve dhe në të gjithë botën, mosha ka tendencën të rritet, pra me ndryshime demografike, me rritjen e jetëgjatësisë, të gjithë vendet dhe më të zhvilluara se ne kanë marrë masa për rritjen e moshës së pensionit dhe jo për rënjen. Dhe ndërkohë, e vërteta është edhe nga eksperjenca ime personale, ka shumë persona të cilët kanë mbushur moshën e pensionit dhe nuk duan të dalin në pension. Nuk duan të dalin në pension sepse ndjen veten mjaftueshëm aktiv për të vazhduar për të punuar apo edhe qoftë për çështje financiare, pasi sigurisht që rroga është më e lartë se pensioni. Pra, nuk besoj që tendenca do të jetë për reduktim, nuk ka një vendimarrje për rritje të moshës së pensionit, por reduktim për ulje, nuk besoj që do të jetë pjesë e skemës së re ulja, dhe nuk e kam dëgjuar në fakt në asnjë vend tjetër. Jo, po ju pyes, prandaj, për interes, a dhe as ulja e viteve të kontributeve? Jo, ato shkojnë bashkë. Qartë. Ndërkohë, t'ju pyes për pak për bonusin e fund vitit, këtë që po flitet më së shumti në media, po dhe juve gjatë tureve që po bëni në gjithë Shqipërinë. Kjo rrëzgjidhja fat shkurtë që ju jepni, përmes bonusit të ndihmoni pensionistët në rritjen sadopak të pensionit. A e keni menduar sa do të jetë ky bonus në fund vit? Shqiprat janë ende duke llogaritur, ajo që dua të theksoj është që bonusi në fund vitit nuk po mendohet si një zgjidhje e këtij viti.
Dhe kjo është arsye pse nuk akoma nuk ka një shifër për të. Pra po mendohet si një bonus i cili do të rritet dhe do të qëndrojë i rritur dhe për vitet në vijim. Pra po mendohet si një politikë e cila do të vazhdojë të qëndrojë si zë buxhetor për të gjitha vitet në vijim dhe jo si një bonus i cili një vit jepet dhe një vit nuk jepet. Qartë. Dhe kjo është arsye pse po merr kohën e vet bashkë me gjithë analizave që po bëjmë me qëllim të rritjen e disa kategorive të pensionit. Onave që realisht janë shumë të ulta. Por ajo që kam dëgjuar unë dhe kuptuar është që kjo do jetë një rritje jo e zakont. Për shembull, zakonisht ju keni dhënë të paktën vitet e fundit rreth 50.000 lekë vjetra bonus në dhjetor. Mund të jetë shumë e lartë sa kaq? Po, mendohet të jetë shumë e lartë sa 50.000 lekë vjetra. Tani shuma është shuma s'ka fund, por të paktën e dy fishuar do jetë një shifër ndjeshëm më e lartë se sa ajo që është dhënë ditët e kaluara dhe patjetër që thash ne do të donë nuk ka asnjë politikan i cili nuk do të donte që të jepte sa më shumë të jetë mundur për pensionet, por është shumë e rëndësishme për të qenë realist dhe për të qenë me këmbë në tokë, një rritje e pamenduar dhe pa maturuar, mund të bënte që për në harkun kohor, mbase jo të një vitit dhe të dy vitesh, për në harkun kohor të 4, 5, 6 vitesh, të çonte në një kolaps të financave publike, që do të kishte një përkeqësim jo vetëm e të jetës së pensionistëve, por të gjithë kushteve të ekonomisë së vendit, në të cilën ne me shumë mund dhe shumë me hapa solid, jemi munduar ta konsolidojmë për të ardhur sot dhe për të bërë një bisedë të tillë. Qartë, po si shpjegohet që në buxhet nuk reflektohet kjo përpjekje që do bëjë qeveria apo ky vendim që do marrë qeveria. As në këtë buxhet as në atë të ardhshmin apo do të ketë riallokime fondesh si gjithmonë. Ne kryesisht në mes të vitit bëjmë gjithmonë një rishikim të buxhetit, qoftë në formën e rishikimit, qoftë në formën e aktit. Do të ndiqet në këtë mënyrë domethënë. Për të kalibruar të gjithë politikat tona. Fakti që ne nuk e kemi deklaruar akoma një skem apo një plan për rritjen e pensioneve, do të thotë është sepse ne realisht jemi ende duke punuar intensivisht për këtë. Dhe nuk mund të vendosim në buxhet politika të pa konsoliduara thjesht për të pasur në buxhet. Pra, nuk jemi në fazën që duam të vendosim zëra buxhetore për çështjet imazhit apo për çështjet për të thënë që ne po e bëjmë. Momentin që ne vetë ta kemi politikën të konsoliduar, atëherë ajo do të jetë pjesë e buxhetit dhe ka mekanizma për ndryshim të buxhetit, të cilat janë përdorur më herët. Janë përdorur dhe janë aty pikërisht për këtë arsye. Për të bërë politika. Ju bëj një pyetje, apo trajtohet kjo çështje pensioneve si një çështje elektorale, duke qenë se ne jemi pak muaj përpara zgjedhjeve. Për shembull, mund të ishte hapur kur ju të rialokonit buxhetin, fondet e buxhetit vitin e ardhshëm në mesin e vitit të ardhshëm, që përkon me periudhën pas zgjedhore. Ne diskutimin dhe vendimin për çështjen e pensioneve e kemi marrë që kur morëm vendimin për rritjen e pagave. Dhe faktikisht çdo 2 vjet ka zgjedhje, pra praktikisht ti si forcë politike e gjithmonë në fushatë elektorale, sepse çdo 2 vjet ka ose zgjedhje lokale ose zgjedhje qendrore. Pra ne në momentin që vendosëm të rritëm pagat, vendosëm që do të bënim, pra kjo rrahapi i radhës do të ishin pensionet. Dhe nuk është një çështje elektorale, pasi po të ishte çështje elektorale, ne do ta kishim shumë të thjeshtë të dilnim dhe të premtonim, siç mund premtojnë të tjera forca politike që do të rrisim kaq apo aq. Dhe për sa kohë që nuk kemi në buxhet, nuk i kemi. Ne nuk duam të bëjmë premtime të cilat nuk do t'i mbajmë. Pra, politika pensioneve është një politikë e cila duhet adresuar për një shtresë shumë të rëndësishme të popullsisë tonë dhe nuk ka lidhje me zgjedhjet e vitit të ardhshëm, por ka lidhje me hapat që neve do të ndërmarrim dal nga dal. Nuk është politikë elektorale sepse tipikisht politikat elektorale janë afatshkurtra. Ajo që ne po mundohemi të bëjmë është diçka afatgjatë. Unë dua t'ju pyes ju si ministre e sipërmarrjes, e klimës biznesit, por dhe si ish ministre e financave që njihni mirë financat e vendit dhe keni një ekspertizë të gjerë dhe me tatimet. Ka një propozim nga opozita që ju e përmendët pak më parë për të rritur pensionin minimal deri në 200 euro, pra 200.000 lekë në muaj të vjetra. A është realist ky propozim sipas jush? Unë mendoj që dhe 20% rritje çdo vit në varësitë kontributeve. Unë mendoj që është shumë e thjeshtë të bësh premtime kur je në opozitë sepse nuk ka asnjë përgjegjësi për mbajtjen e premtimeve. Dhe që të rrisësh
pagë, pra pensionin minimal në 200.000 lekë dhe pastaj të arrisësh 20% çdo vit mbrapa në bazë të kontributeve. Në bazë të kontributeve është një premtim i cili, dhe sidomos ky i dyti, është një premtim i cili është shumë vështirë të mbahet. 20% po është 200, shumë. 200.000 lekë në muaj është shumë. Është shumë edhe kaq. Që të rriten 200.000 lekë në muaj pensionet, pensioni minimal. Sa para duhen? Duhet, buxheti nuk është matematik. Pastaj ti vërtet mund të rrisësh pensionin minimal në 200.000 lekë, por duhet llogaritur ky 20% që mbrapa, duhet llogaritur të gjitha përveç 20% që indeksimi dhe fillon dhe shpërthen skema e pensioneve nga këto premtime të cilat janë të pamatura. Pra, 20% rritje në vit e pensioneve dhe rritje dhe e bazës do të çonte nga ana tjetër dhe në një ngushtim të ndryshimeve, pra të masave të pensioneve, dhe unë mendoj që do të çonte në një shpërthim të skemës së pensioneve. Të bëj një pyetje të fundit, duke qenë se unë jam gazetare politike dhe nuk e ndaj dot politikën, vendimarrjet politike nga zgjedhjet. A do të ketë rritje të pensioneve nga kjo qeveri përpara zgjedhjeve? Rritje të pensioneve përpara zgjedhjeve për sa kohë që pensionet nuk janë të përcaktuar, rritja e pensioneve nuk është përcaktuar në buxhet, do të thotë që neve nuk mund të t'i bëjmë për para zgjedhjeve. Do ketë bonuse, do ketë indeksime, por në raport me një rritje e cila është e qëndrueshme, besoj që është diçka që do të ndodhi pas zgjedhjeve. Zonja Ministre, unë e falenderoj shumë për intervistën. Megjithatë, duhet miratohet buxheti për para se të themi fjalën e fundit. Buxheti do jetë në diskutim në javët në vijim dhe ju keni parashikuar diçka. Përfundimisht, në momentin që do të miratohet buxheti, atëherë do të kemi fjalën e fundit për këtë. Tash, në formën e bonusave besoj që do të ketë ndërhyrje, por jo dhe indeksimi patjetër se detyrim ligjor. Por këto janë politika siç tash duan kohën e tyre dhe kanë nevojë për një ftohtësi në vendimarrje. Unë ju falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit juve. Së bashku do të shihemi të premten e ardhshme. Mirupafshim.